Avioni rushket në pistë, 100 pasagerë shkelin njëri tjetrin nga paniku. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Rusi ku një aeroplan rus me 100 pasagerë ka rrëshkitur në një pistë të akullt. Avioni mbeti i shtrir në verilindje të Moskës. Boeing 737 i drejtuar nga Utahir goditi së pari bishtin e pistës për shkak të problemeve me pajisjet e tij të uljes. Asnjë nga 94 pasagjerët ose antarët e ekuipazhit nuk u plagosën, kanë thënë autoritetet lokale, por një grua kërkoi ndihmë mjekësore. Avioni ul në bishtin e tij, ka thënë një zëdhënës për degën lokale të Ministrisë së Emergjencave. Përplasja ishte për shkak të errave të forta dhe temperaturave që shkonin në -20 gradë Celsius, duke përkeqësuar kushtet atmosferike.